Përshëndetje shikues të ndëruar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 17 në Radio Televizionin e Kosovës. Kosova shënon 13 vjetorin e ditës së kushtetutës, e cila cilësohet si akti më i rëndësishëm që i dha vulë shtetit tonë. Me këtë rast, liderët institucionale politika provimin e kushtetutës e kanë cilësuar si një nga arritjet më të mëdha të Kosovës. Kryetari i kuvendit Glau Konjufca tha se kushtetuta është akti themeltar dhe bazamenti ligjor suprem është vetë shteti. Ndërkohë ushtruesi i detyrës së kryetarit të PDK-s Enver Hoxhaj tha se kushtetuta reflekton vlerat më të larta të shoqërisë sonë të bazuara në rend dhe leq. Sipas tij sot patriotizëm me atë dhe dashuri është respektimi dhe ruajtja e kësaj kushtetute. Pjesa më e madhe e kushtetutës sonë rrjedh nga plani i ish-presidentit Marti Ahtisarit, duke i dhënë kështu të drejta specifike grupeve minoritare. E njëri nga artuesit e kushtetutës dhe profesori së drejtës kushtetuese, Arsim Bajrami, në emisionin e mëngjesit në RTK, deklaroi se dita e kushtetutës është festa e dytë zyrtare në Kosovë, e që si pas ti duhet të shënohet dhe të falenderohen dëshmorët e martirët që kanë dhënë kontribut në çlirimin e vendit. Kanë qenë momente historike, emocionale, sepse lindte shteti Kosovës, ishim gjithë dëshmitar të lindjes së shtetit Kosovës, një kauze kombëtare për cilën luftuam gjyshrit të gjyshrit tanë dhe ishin momente emocionale, sepse ne e dinim që ishte vetëm çaste momenti kur ne do të miratojmë fillimisht deklaratën e pavarësisë me 7 maj shkurt dhe kishim bërë gati 2 vite më parë kishim fillu përgatitjen e kushtetutës Kosovës në mënyrë që me njëherë pasi që të shpallet pavarësia në kuvendin e Kosovës të jetë gati edhe kushtetuta që në një mënyrë do të mundëson procesin e shtetë ndërtimit. Dhe kjo datë pastaj në kalendarin e festave shtetërore ka hyrë si festa e dytë shtetërore dhe më lejoni për ju dhe shikuesit juaj tregoj se pse vetëm ne në Bashkimin Evropian kemi një festë siç është dita e kushtetutës. Në të vërtetë unë atëherë isha ministri i administratës publike dhe isha përgjegjës për të përgatitur ligjin për festa shtetërore. Dhe në projekt ligjin që unë kisha përgatitur kisha përcaktuar dy festa për Kosovën. 17 shkurtin, ditën e pavarësisë dhe 28 nëntorin, ditën e flamurit. Por, duke qenë se ne paraprakisht kemi miratu planin Ahtisarit dhe kishim një prezencë evropiane, u kërkua që të heqim dorë nga zyrtarizimi 28 nëntorit si fest shtetërore, ta festojmë si fest kombëtare, dita flamurit, dhe u bë një presion i madh që profesor kërkoje një fest tjetër shtetërore, por ne nuk mund ta zyrtarizojmë 28 nëntorin se është fest e Shqipërisë dhe vim ndesh edhe me planin Ahtisarit. Dhe atëherë, pas 2 muajve negociatave, ishte edhe ideja ime, ndoshta edhe për shkak autorsisë dhe orientimit profesional që ne të kemi ditën e kushtetutës, që është një ditë falënderimi. Sot janë bërë 22 vjet nga thyrja e kufirit Kosovë-Shqipëri përkatësisht nga betejë e Koshares si njëra ndër më të përgjakshmët dhe më heroikët të luftës së ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Lider institucional dhe partia kanë kujtuar betejën e Koshares, të cilët vlerësuan rëndësinë e kësaj betejë për çlirimin e vendit. Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, tha se të gjitha ata që ranë në betejën e Koshares kanë ndërtuar bazamentin e shtetit. Këto komente ajo i bëri pas homazheve bashkë me kryeparlamentarin Glau Konjufca dhe kryeministrin Albin Kurti te kompleksi memorial dëshmorët e Koshares. Të gjitha ata që ranë në betejën e Koshares sot kanë themelet e tyre, kanë ndërtuar bazamentin për tërë shtetin tonë. Prandaj edhe ky shtet që sot e gëzojmë e ka bazamentin aq të fort, sepse është ndërtuar mbi gjakun e të gjithë dëshmorëve të cilët sot po i kujtojmë bashkarisht. Osmani shtoi se vendi duhet të forcohet e të zhvillohet ashtu siç e kanë ëndëruar dëshmorët. Kjo sipas saj është obligimi të gjithëve. Ndërsa kryetari i kuvendit të Republikës së Kosovës, Glau Konjufca, tha se betejë e Koshares e 9 prillit të vitit 1999 ishte shigjeta jonë e çlirimit dhe lirisë. Betejë e Koshares është njëri nga momentet më të rëndësishme të luftës së ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Brigada 138 në krye me këta dy heroj dhe me plot dëshmorë që dhanë jetën, e shembi gurin e kufirit, dhe përmes kësaj tregoj që kombi shqiptar në luftën e tij çlirimtare është i bashkuar dhe është një.
Kryeministri Albin Kurti tha se 9 prilli i Kosharës është dëshmi për historinë e Kosovës. Ai ka thënë se ata që kanë nevojë për dëshmorët jemi ne, duke shtuar se përmes tyre bëhen politika të mira qeveritare dhe institucionale. Sot është edhe 9 prilli i Kushtetutës së Republikës Kosovës, mirë po 9 vjet para 9 prillit të Kushtetutës e kemi 9 prillin e Kosharës, që është përplot gjak të derdhur të dëshmorve, që janë dëshmi e historisë son të lavdishme e krenare, por edhe çmimit të madh që kemi paguar për lirinë e vendit ton, për pavarësinë e vendit ton dhe për përparimin e të gjithve që nuk do ta përjashtoj asnjëri. Betejën e Kosharës e kanë kujtuar edhe lider partiak. Ushtruesi i detyrës së kryetarit të Partisë Demokratike të Kosovës, Enver Hoxhaj, tha se thyerja e këtij kufiri ishte realizimi i një amaneti të tërë brezash që vdiqën me mallin e bashkimit. Homazhe në kompleksin memorial dëshmorët e Kosharës sot ka bërë edhe kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdigjiku, kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, si dhe kryetari i komunës Skënderajt, Bekim Jashari. Emri i Kosovës është dëgjuar në ceremoninë e diplomimit në një nga akademitë më të forta ushtarake në botë. Në togerja e FSK-s, Ilirian Bunjaku ka fituar çmimin si kadetja më e mirë ndërkombëtare në Akademinë Sandhurst në Britani, kurse në këtë ceremoni ka diplomuar edhe nën togeri Ardit Deliu. Pas më shumë se një vit qëndrimi në Mbretërinë e Bashkuar, ata kanë përfunduar me sukses të plot akademinë. Për këtë kanë uruar lider politik e institucional. Presidentja Kosovës Vjosa Osmani ka përgëzuar për arritjet kadetën Ilirian Bunjaku dhe kadet Ardit Deliu, të cilët sot kanë diplomuar nga Akademia Ushtarake Mbretërore Sandhurst në Britani, njëra prej akademive ushtarake më prestigjioze në botë. Do flasim tani për përhapjen e koronavirusit. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike ka njoftuar se gjatë 24 orëve të fundit, si pasojë COVID-19, kanë vdekur 7 persona, duke e quar kështu në 1967 numrin e të vdekurve që nga fillimi i pandemisë e deri më sot. Sipas institutit, në laboratorin e mikrobiologjisë molekulare dhe laboratorët publik e privat, janë testuar gjithsej 4487 mostra të marra nga shërbimi spitalor, klinik, universitar dhe gjurmimi i kontakteve të rasteve në teren, prej të cileve 684 raste ka rezultuar pozitiv dhe se janë shëruar 702 pacient. Aktualisht në vendin tonë, numri rasteve aktive është 14.095. Edhe të premtën ka vazhduar procesi vaksinimit të moshuarve mbi moshën 85 vjeçare. Në ditën e dytë të vaksinimit të personave mbi këtë moshë, deri në mesditë, 109 të moshuar kanë marrë dozën AstraZeneca në qendrën e vaksinimit 1 tetori. Ndërkohë për dy ditë janë vaksinuar mbi 300 të moshuar, por të njëjtit po thuhet se kanë gjendjen e mirë dhe se nuk kanë shfaqur reaksione pas vaksinimit. Do të shkojmë në RTK, faleminderit për momentin, miru pafshim.